Dhe ja ku vimë një herë në studio, miqtë dashur, për të zhvilluar edhe bisedën e parë, shumë e rëndësishme, unë besoj për të gjithë individët, për të gjithë njerëzit, sepse besoj çdo kush në familje një herë vetëm ndoshta ka patur problemin e të pasurit, një personi të varur ndaj alkoolit apo drograve të ndryshme. Natyrisht është një mision i vështirë, një luftë jo vetëm për individin, i cili zgjidhet ndoshta të largohet nga ky vesë, nëse mund ta quajmë kështu, por një luftë e ashpër edhe e individëve të cilët e kanë atë brenda familjes, e familjarëve, e njerëzve të dashur. Unë kam kënaqësinë të kem në këtë studio, në fakt një mjek i cili her pas here na tregon më së miri se si paraqitet situata, le të themi, dhe se si duhet në të tilla raste të veprosh, është pikërisht doktor Shpëtim Doksani, mjek adiktolog. Mirë se erdhe, zotë Shpëtim. Kënaqësi që të kam në studio, në fakt, vetë edhe nga përsaktimi profesionit tuaj, tregon që merreni pikërisht me ata individë të cilët janë të varur, apo jo, nga alkoli, por edhe drograt e ndryshme. Në fakt, ka patur shumë statistika kohët e fundit dhe një vëmendje të gjerë kundrejt kësaj kategorie, ku ka rezultuar se edhe moshat më të vogla edhe më të reja vinë të prekura të paktën nga ky vesë, po ndoshta në varësi personat që vinë te ju janë në një moshë adulte, apo jo. Si paraqitet situata, ju në fakt u bët shumë vite dhe bëni dhe një lloj rezumeje për të parë se si ka lëvizur kurba, po të themi, e këtyre përdoruesve. Sigurisht, në bilës në ditën e shtunë me datën 12 nëndorë u bëdhe konferenca e dytë ndërkombëtare e adiktologjisë dhe toksikologjisë klinike të aplikuar, ku jemi pjesë e këtij shërbimi. Dhe aty u shpalosën shumë statistika mbi përdorimin, abuzimin dhe varësit qoftë nga shërbimi, qoftë edhe nga Instituti i Shëndetit Publik i cili ka elaboruar të dhënat që janë treguar mbi. Në fakt fokusohemi tek trajtimi klinik, pra kur është gjeneruar, pra le të themi qoftë intoksikimet akute, qoftë abuzimet në sasi më dhanë në mbidos, në overdos, pra ato personat të cilët paraqiten në shërbim për të kërkuar ndihmë. Trendi në fakt duket sidomos në përdorimin nga të rinjt, nga adoleshentët, pra rezultoi nga kjo konferencë, përdorimi, abuzimi i kanabisit bashkë me alkoli. Pra, ne që ne e quajmë një abuzim pluri substancor. Pra, janë të rinjë, janë adoleshentë, të cilët për fat të keqë duke e gjetur, janë dy substancë, le them, kanabisit dhe alkoli, tashmë gjenden shumë kollaj. Janë shumë përhapura, pra, dhe të prekshme nga gjitha kategoritë, apo jo? Të prekshme nga gjitha, dhe të lira. Pra, do të thotë që nuk janë shumë të kushtueshme. Referuar kësaj, ato pastaj kanë akses që ti përdorin masivisht dhe me keqja pa asnjë lloj kontrolli. Ne kemi shumë raste të cilët paktën në klinikën e alkologjisë vinë persona të cilët janë pluri substancor. Pra, përpos që kanë zhvilluar varësinë nga alkoli, pra kanë bërë një karrierë ndër vite me alkolin, kanë përdorur mosha të reja, pra flitet mosha nga, le të them, nga 20 deri në 30 vjeç, të cilët janë dhe përdorues agresiv të kanabis. Kjo vështirëson shumë ndërhyrjen klinike. Kjo bën të dyja bashkë, ndërhyrjen të dyra. Sepse praktikisht kur zhvillohet varësia e këtyre dy substancave bashkë, kompromentohet shumë shëndeti mendor. Domthonë kemi, duke filluar, e para është një çrregullim total i mirëqenies psikologjike të këtyre personave, një sjellje totalisht e devijuar dhe me risk. Janë persona të cilat humbin logjikën, humbin vetbesimin, nuk orientohen dot, kanë deficite në punë, kanë deficite në arsim, kanë deficite në familje, pra krijojnë ndryshon komplet, po themi, stili jetës së tyre. Stili jetës së tyre bëhet shumë i vështirë, ka sjellje
agresive, ka sjellje violente, intrafamiliare, me prindët, me bashortet, me të fejuart, nuk e di, do më thonë, ka një totalisht një sjellje të devijuar dhe sjellje me rrezik. Dhe në fakt, me të drejt, ne edhe arrin t'i evidentojnë këta persona ku janë pjesë e shoqërisë, pra dhe në aspektin social vjen re apo jo, sepse fillojnë të ndryshojnë tiparet e karakterit të tyre, ato më nuk janë, po themi, individ normal si gjithë të tjerë. Exact, fillojnë depersonalizim. Kjo pra është shumë rëndë, fillojnë, dhe e thatë bukur juve, fillojnë depersonalizim. Dhe trajtimi i tyre dhe rehabilitimi i tyre bëhet goxha i vështirë. Por, sepse bëhet i vështirë për sëri, sepse fillojnë dhe instalohen si fillim në formë transitore, pra çrregullim me psikotike, pra çrregullim ankthi, që është gjuhë me atake paniku, është çrregullimi ose luhatit e thella të humorit, pra që është në fund fundit depresioni, pra duke patur sekuenca depresionit në mënyrë kontinuative, në mënyrë të vazhdueshme, fillojnë dhe arrin deri në depresion madhor. Mirë, po duke arritur në një depresion madhor, ato pastaj tentojnë, sidomos këta me depresion, tentojnë pastaj deri në episode suicidale. Pra, sidomos... Arrin deri në vendime fatale për jetën e tyre. Sidomos janë seksi femër të re, adoleshentët dhe vajzat e reja rinë, janë domthonjë të cilat gjenerojnë sidomos këto sjellje kompulsive të agravuara, të cilat shkojnë deri në ide suicidale. Duke parë edhe karakterin pak më të dobët apo jo të një femre. Patjetër. Duke qenë seksi më i dobët, domethënë sigurisht që është më e brisht, është më shpejt bëhet varëse, më shpejt bëhet e prekshme, më shpejt bie prej depresionit, e sjelljeve, pra viktimizohet më shpejt. Jam kurioz dhe doktor të di, gjithmonë nis me alkolin dhe vazhdon me llojet e drograve? Jo. Jo detyrimisht. Jo detyrimisht, nis trendi tashmë edhe në Europë në fakt, në Amerikë ka qenë gjithmonë. Trendi është i tillë, domethënë që kanabisin e përdorin një pjesë e mirë. Për shumë një statistikë europiane thot, shumë e freskë, thot që 34% e të rinjëve të pak të një herë kanë provuar kanabisin. Atëre që farë ndodhë, duke provuar kanabisin, si dhe mos moshat që nuk e kanë formatuar sistemin imunitar, pra moshat nga 15 dhe në moshat 18 vjeç, duke provuar për të parë... Mosha më delikate, pra kërën të pandërgjeshë, pra të që po provuar. Atëre edhe bën në parti, në fund javë, në këshon, atëre për posë kanabisit përdorin dhe alkohol. Pra duke i përdorë pastaj të dyja bashkë, rreziku i zhvillimit të varësisë psikologjike është shumë i lartë. Pra ka risk të lartë për zhvillimin shumë shpejt të varësisë psikologjike. Pra është punë, janë varësi neuroreceptoriale, pra është në sistemi nervor qëndror. Pra janë zonat të tëra të cilat zhvillojnë pikërisht të varësi psikologjike. Dhe duke zhvilluar varësin, pas taj kalojnë pikërisht në çrregullimet. Si pa e kuptuar, pra e nisim për kënaqësi, ka një lloj varësie psikologjike sërish për kënaqësi, ndoshta nga eva në javë, dhe i moment caktuar kuptojnë që trupi i tyre e kërkon një gjë të tjerë. Absolutisht po. Pas sa kohësh, do me thënë, sa kohë duhet një individi, po themi, për të mbritur në këtë periudhën e varësisë. Ka një periudhë relative, nëse mund të apërmëndim, se ndosha nuk është e përcaktuar, varet edhe nga abuzimi. E qartë, që bëhet. Exakt, varet nga abuzimi, pra nga frekuenca, që se bëmë për ditë, sa shpesh. Nga sasia, se këtë problemë është sasia. Sasia dhe shpeshtësia. Mu themim që kategoria 15 dhe 18 vjeqë, dhe në 6 muaj në qofë se përdojnë në sasi. Dhe në frekuensë të shpesht, gjenerojnë me njëherë varëci. Është rrezikuar dhe zhvillohet varëci. Në rrasë se janë mosha adulta, duan pak karierë në kohë, sepse në fakt drogat, problemi është se duke përdorur këta drogat të lehta që i quajmë ne, pra qoftë kanabisi, qoftë alkoli, le them janë trampolina për të kaluar pastaj në përdorimin e drogave të rënda. Sepse nuk ngopen në thojza me këto lloj drogrash, atëre rritët toleranca, atëre kërkojnë që të marrin
alternativat të tjera më të forta për të arritur atë qëllim që ato kanë. Qëllimin e tyre. Unë besoj këtu fillon që risku që në një kohë fare të shkurtër apo jo, shëndeti i tyre të riskohet vërtet nga mbidoza apo jo, ku shpeshherë dëgjojmë raste të pa fund me të njerëzve që abuzojnë në këtë lloj mënyre, nëse kalohet doza, besoj në një kohë shumë të shkurtër do të evidentohen edhe problemet e shëndetit, apo jo? Sigurisht. Problemi është tek intoksikimi akut, pra një mbidoz apo një intoksikim kanabisi, një mbidoz apo një intoksikim alkoli, apo të dyja bashkë në vetvete mbart një urgjencë madhore, që do të thotë ka një risk të madh edhe mortaliteti. Sepse shtohet takikardia, çrregullohen ka çrregullime të forta, të thella metabolike, dhe ndodh arresti kardiorespirator dhe personi vdes. Zemra nuk mund ta përballoj pra, po themi. Mund ta përballoj pra. Abuzim të kësaj intoksikimet, mbidozat, overdozat, sasitë më dha, dejet alkolike apo intoksikimet mix, janë përbëjnë sidomos për moshën e reja. Janë një risk i madh që me njëherë, në këto sasira të mëdha, mund të shkaktohet një ishemi cerebrale. Pra një ikus ishemik dhe shkakton me njëherë vdekjen. Pra janë këto persona të prirur nga qasë në qasë, përjetojnë probleme, le themi jo probleme të vogla, vetëm graduale, por edhe fatale të menjëhershme. Kalojmë pak tek faza e rehabilitimit. Është një moment shumë e rëndësishëm që nga çasti kur vendoset për të kryer rehabilitimi, sa e rëndësishme është që vetë personi të bindet për ta bërë një gjë të tillë, doktor, sepse familjarët besoj janë ata që i shtyn edhe i sjellin pikërisht për ta kryer këtë proces. E qartë. Në fakt ne kërkojmë familjarët e para personi në momentin që është intoksikuar, apo që është invarur, apo që është një abuzues kronik, ka një problem madhor sepse nuk e pranon. Pra kur gati-gati kur nuk e pranon që ky është invarur. Mendon se është thjesht një përdorues. Ndërko që është instaluar varësia psikologike, pra është receptor, domani janë gjëra neurobiologike që ai nuk e komandon dot më, pra nuk është në mënje ves, del nga kuadri i vesit, pra dhe është një sëmundje. Atëherë çfarë bëjmë? Sigurisht që bindim personin që të rehabilitohet, por rol themelor dhe vendimtar ka familja. Familja e origjinës, familja e bërthamës, do të thotë nëna, babai, motra, vëllai, por edhe po që je familje bërthame, po që je i martuar, bashorte, duhet të jenë aty, duhet nisin puna më e madhe. Pra është rehabilitim i përbashkët, po themi, jo vetëm i individit, po i të tërë familjes. Atër modeli jon është që kemi në klinik, në alkoholikë është në italisht kaminando insieme, të ecim së bashku. Por në stile di vita nuovo, do të thonë, të ecim të gjithë së bashku me një stil të rijetë pa alkohol, pa drogë. Pra në qofë se nuk merë në trajtim, të gjithë fëmë, sepse dhe familja së muret, ka bashorte, ka të afrëm, ka bashketuse që vinë, apo e kundër ta që vinë e thonë, jam bërë vetë për spital, zdroj do të më. Pra, hapi parë është sensibilizimi i bashortës që i thuhet, shiko, kemi të bëjmë një sëmundje, pra, jemi në një raport anormal, jemi dy personat të cilat nuk jemi normal, njërë është i sëmur, tjetër është i shëndosh, në shpesh u sill shembullin, do më thonë, si do të bëje boks në ring, në qofë se ky nuk i ka të dy kratë, ndërsa ti i ke të dy. Kështu që duhet pa tjetër sensibilizuar në mënyrë të jetë profesionale, të jetë delikate, personi që i qëndron afër subjektit, dhe aty një startimi për të hedhur në rehabilitim. Sepse në një farë mënyre, rehabilitimi, po themi, në spital, zgjat për një periudhë kohë, por pjesa më e madhe rehabilituese është ajo post, apo jo, prandaj duhet të përgatisni edhe personat që do t'i qëndrojnë afër. Çfarë kuptojmë rehabilitim, sepse mund të mendohet vetëm trajtimi nga ju mjekët nëpërmjet medikamenteve, por aty është një terapi në tërësi. Çfarë kuptojmë rehabilitim, doktor? Klinika është vetëm starti për ta hedhur në rehabilitim. Aty nisim të gjithë hapat, nisim hapin me medikamente, pra me ilaçe,
dhe nisim startin në një psikoterapie klinike. Por më pas, absolutisht me rehabilitim do të thotë, futja në loj e të gjithë personave e mekanizmave familjar, social, komunitar, ku ky person i ka rrethin e vetë, që ky të ndjehet i përgjegjshëm, të ndjehet normal, të ndjehet i mikluar. Për kraje, apo jo? Absolutisht, nuk ka ndonjë formulë të përcaktuar, por në bazë të karakterit, në bazë të cilësive që ka personi, të ndjej pikërisht këtë grotësi një dhe autogjestimi. Ky person du i duhet mbushur koha me impenjime nga më të ndryshme. Pra që ky mos ketë kohë të mendoj për pra mos kaloj në gjendje psikologjik kryesisht apo jo për t'i larguar mendjen. Dhe sa më gjatë ta çojnë abstinencën, pra sa më gjatë mos pi, mos bëj relaps, aq më shumë vjen dhe edhe situata receptoriale vjen dhe diminuohet, zvoglohet pra dëshira apo e thshmëria për të konsumuar. Kryesisht, këta personat të cilët kanë një karrierë të shkurtër, por themi në këtë varësi, janë më të suksesshëm në këto drejtime? Le të themi për të rehabilituar, apo nuk do të thotë gjë, dhe një njeri i cili mund të ketë shumë vitet që ka rënë prej alkoolit, ndoshta edhe jo drograve, mund të t'ia dalim me sukses? Alkoli puro ka më shumë lehtësira për t'ia dalë. Pra në qoftë se kemi vetëm një person që ka përdorur në karrierën e vet vetëm alkol, ka, sepse rikuperimi është goxha i shpejt. Dhe po të funksionojnë pra mekanizmat familjar, social, etj. Ndërsa, sigurisht që alkoolistët pastaj gjenerojnë edhe probleme metabolike, pra kanë probleme interne, jo mëlçinja, jo sistemi kardiovaskular. Probleme reale shëndetësore të cilat kanë ardhur. Sepse alkoli në karrierë i shkakton. Por nga ana mentale, nga ana psikologjike, sigurisht që ja dalin e kanë më të lehtë. Këto që përdorin mix, sidomos rinia e ka shumë të vështirë, dhe sepse këto duke qenë moshë e re, sasia është gati e metabolushme, pra e fut dhe organizmi e përballon. Dhe nuk e kontrollojnë dot sasin, pa e ditur që kjo sasi e madhe intoksikuese fillon dhe lën gjurmë të parikthyeshme, sidomos të sistemi nervor qendror. Dhe duke lën këtë gjurmë, edhe në rast sa ato rehabilitohen dhe kalojnë pra në rehabilitim dhe nuk konsumojnë më, përsëri ngelen demencat të vogla, sidomos demencat që ne quajmë demencat konjektive. Kështu që në një farë mënyrë duhet bërë kujdes i madh në moshat e reja, sepse sasia e madhe që konsumojnë mund të lejnë pasoja edhe në të ardhmen. Megjithatë, në këtë moshë, doktor, ndodh që vetë prindrit, familjarët, ndoshta nuk e vënë re, sepse sigurisht i gjithë procesi kryhet në prezencë jo të njerëzve të dashur. Ka disa shenja dalluese, sepse sigurisht këta individ mundohen ta manipulojnë veten e tyre kur janë në praninë të njerëzve të tjerë për të mos u identifikuar, por familjarët, njerëzit e dashur, kur duhet qetësohen? Çfarë tiparesh duhet vënë re te këto individ, të cilat në një farë mënyre duhet t'i vendosin në mendime nëse është i varur apo jo nga një problemi tillë? E vetmja që tregon është aktiviteti sjellor që ka person. Do të thotë që në qoftë se prindët, njerëzit që rrethojnë, shkolla, mësuesi, shokët e klasës, shikojnë një sjellje të devijuar në varësi të karakterit që ka. Për shembull, një fëmijë që është një i ri, një adoleshent që është i urt, i rregullt, menjëherë shikohet ndryshimi sepse fillon të bëhet hiperaktiv. Fillon dhe bën gjëra të cilat lëvizje të pakontrolluara. Fillon më agresiv. Fillon shenjat agresive, nuk reziston dot, ka alternime të menjëhershme të humorit, tani qesh, më pas del dhe i fut një qame nga mbrapa. Ose nuk duron dot shakat e mjedisit, qofse dikush e ngacmon, që është mësuar me këtë stil, duke lozur apo ai reagon në mënyrë agresive apo mbylljen e vetvete, apo sidomos qëndrimi gjatë në kompjuter, në telefon. Në qoftë se një i ri, adoleshent, mbyllet në vetvete, duke nejtë, duke konsumuar gjatë gjithë kohës, aty duhet parë dhe nuk fletë, shikohet ndryshimi. Na duke parë këtë ndryshim, me njëherë duhet fillojnë shqetësimet. Pra mbyllja në vetvete, në një farë mënyrë, dhe izolimi, rrethimi nga kontakti me pjesën tjetër.
sepse fillon ajo që ai humbet besimin dhe fillon në një farë mënyrë depersonalizimi, pra i duket vetja i padobishëm. I duket vetja i paaft. Atëherë nuk përballet më me problemet, nuk përballet me shkollën, nuk përballet me punën, apo thotë çfarë bëj, si a dal dot, rri këtu mrena, nuk del më me shoqërinë për lozur etj etj. Mbyllen pra, në botën e vet. Fillon mbyllen në vet sepse fillon procesi i depersonalizimit, pra hum dhe vetbesim. Që në finale, pse humbje vetbesimit është edhe diagnozë psikiatrike. Është trajtim vete, pra edhe kjo pjesë. Fillon, pra po fillon karriera për të humbur vetbesimin, pra për të bërë një kontingent i shëndetit mendor dhe ky është problemi. Dhe për sa kohë mund të durojë, ndoshta kjo është e papërcaktueshme, por në vija të përgjithshme, për sa kohë mund të durojë, le të themi, një trup i cili nuk e merr rehabilitimin dhe që në mënyrë të vazhdueshme është konsumator, le të themi, i drograve të ndryshme, deri në momentin ku trupi nuk duron dot. Sa kohë mund të zgjas? Pa e kuptuar, pa e rehabilituar, për asnjë çast flas. Ne flasim për trupin, trupi nga ana metabolike, trupi sigurisht që ka karrierën e vet jetësore dhe duron. Pra, e metabolon, e përpunon, e sintetizon substancë. Problemi është që deri kur ky trup do vazhdoj të rezistoj në formë të tillë, deri kur fillojnë dhe t'japin goditje. Pra, do fillojnë të ketë episode të çrregullimeve psikologjike por psikiatrike. Pra do t'i kaloj të gjitha këto faza që ju that, paraprakisht, para se të mbri, po themi, exact. Në një fazë fatale, dhe pse ajo duhet shmangur, po do kalojnë të gjitha këto etapa dhe këto problemi që ju përmendët. Tek moshë e re, problemi është problemi psikiatrik. Pra, urgjenca më madhore pastaj bëhet urgjenca psikiatrike, pra kur janë përdorur abuzues kronik. Do thotë që është çrregulluar shëndetin mendor dhe pastaj kaloi nga kontingjenti normal i shëndetshëm, kaloi në kontingjentin me kompromentim të shëndetit mendor, pra kaloi në diagnoza psikiatrike. Dhe mund të mbeten në nevojën e kurimit për një kohë të gjatë në aspektin psiqik, edhe nëse mund të zgjidhin, po themi, varësinë ndaj këtyre ajo është e vështirë. Programeve është e vështirë sepse varësia po varet dhe nga graviteti. Në qoftë se është tetë e agravuar varësia, pastaj mbet ngjetet aty dhe bëhet komorbide, bëhet bashkë me çrregullime psikotike, pastaj bëhet një turbulencë që njëra mban tjetrën. A mund të shpëtosh nga varësia ndaj konsumimit të lëndëve narkotike, por mund të bie shpreh e një kohë shumë të gjatë të këtij aspekti tjetër që është përdorimi i ilaçeve psikotike, pra e antidepresive, ka një varësi më vete edhe ato në momentin. Pastaj kalojmë në një moment i cili është shumë delikat, është më i vështirë akoma profesional, edhe shumë i vështirë. Dhe për ta mbyllur, doktor, në vija të përgjithshme, në gjithë këto vite si e keni vërejtur kurbën, le të themi, në rritje të këtyre përdoruesve konstante, po themi për një 5 vjeçar, si pare që të situata, është rritur numri, pavarësi se disa mund të vinë të kju për të rehabilituar, disa të tjerë nuk paraqiten, disa vinë vetëm në raste emergjente dhe nuk shfaqen më, se jo të gjithë vinë aty për të identifikuar problemin e tyre. Exact. Realiteti është që këto që përdorin alkohol puro, se ka qenë një problem, paktën kemi vendetuar në këte 5 vjeçar një problem madhor që ishin moshat, le të them moshat e mesme që kishin zhvilluar sëmundjen e varësisë nga alkooli. Kemi një farë rënje, le të themi, pra, kemi një farë zvoglim. Ka ndërgjësuar motoriturit dhe kishë adresuar motorinve probleme. Tani problemi janë pikërisht këto që sa po tham, pra, është trendi për të përdorur kanabisin bashkë me alkool. Flas për masën më të gjerë, se pastaj hyn në lojë edhe alkool kokainë, që është pak më pak. Por dhe këtu duhet ndërhyrë pak, sepse kokaina në tregun është një përzirje, ka përzirje të rrezikshme toksike, e quajnë kokainë, por në fakt nuk është kokainë e pastër. Nuk dinë sa sinë se sa mund të përdojnë. Nuk dinë përzirje të çuditshme që kanë efekte kimike të jashtëzakonshme në trup. Këta pastaj përbën përsëri urgjencë akute, rrezik për jetën. Ka rastet e urgjencës, pra. Ka rastet e urgjencës. Pra kemi në fakt, në total, shikojmë rritje alkohol plus kanabis, alkohol plus kokain, tek moshat e reja. Kemi një zvoglim dhe ridiku të moshave të mesme të cilët janë përdorues kronik të alkohol, pra vardës alkoholike.
Ky është trendi. Pra kanë ndryshuar trendin në një farë mënyre, por përdoruesit janë, por të formave të ndryshme dhe në fakt ky është një problem i cili vlen të flitet në çdo kohë, por sa kohë besoj është trend i të gjithë vitit apo jo, doktor, exact. Nuk është se ka periudha caktuar edhe unë besoj është një shqetësim shumë i madh për ata që fati ka dashur të sjellë një individ në familjen e tyre me këto lloj problemesh, megjithatë është lufta për bashkët. Duhet detyrimisht të bëni palë, të bëni pjesë, se do të luftoni së bashku, sepse fati i mirë është që mund të rehabilitohen. Pavarësisht situatave, ky është lajmi i mirë. Pra ne paraqitëm atë pjesën e errët, anën e zezë të situatës, se si është përfundimi i këtyre individëve, por është edhe lajmi i mirë që sot ia kushtet nëse në kohë këta persona sensibilizohen për të kuruar dhe për të rinisur nga e para një jetë re apo jo. Eksakt. Kështu që duhet t'japim edhe shpresën në fund pavarësisht paraqitjes së situatës. Doktor, unë falenderoj shumë që isha me ne sot dhe të uroj punë të mbarë në këtë mision të vështirë, sepse vështirë është edhe për ju të keni të bëni me këta individa, apo jo? Vërtet. Faleminderit shumë. Faleminderit ju. Dhe kështu miqtë të dashur e kemi nisur transmetimin sot, që duke treguar një pjesë të realitetit ku edhe Shqipëria bën pjesë. Shkojmë një herë në hapësirën tonë publicitare dhe rikthehemi me insertet e përgatitura nga gazetare Denisa Çerma pas pak.